Këtu jam unë në vitin 2016 dikon. 2016? 2016, po shije që jam dikon në minus 25 kg. Ti je ky? Po, unë jam në krasim me tash, dhe tëtë, unë kam vujt prej, se nuk kam fol as njerë për qështje personale, as në rete sociale, as në media, as askund, dhe është hera parë që krasim. Ndiri shumë, që ndanë për ne, duke nda ne rëfimet tona, ndikojmë të këtë tjerët. Ka mënyrë më të mirë, pikërisht për këtë edhe kam vendos, unë kam vujt prej problemeve stomakut prej fëminis, dhe më thonë një kohë relativisht të gjatë, dhe në vitin 2013 fillova të humpesh. Fillova të humpesh në mënyrë të vazhdueshme, dhe më thonë, dhe 3 vjetërisht, unë jam motë gjdo ditë në peshore, dhe gjdo ditë kam humpesh. Dhe më tonë pavarësi që kam hangër, që kam pi, gjithë ditë kam hupesh. Ishte e vazhdushme. Ishte e vazhdushme, stomakun e kisha komplet jashtë kontrolit, dhe ndodhin, nëse mund të aqua, ashtu një incident, aksidenta, zhitë që aqua, shkojsh atë e mjekët, shkojt e një mjekët, së më në gjanëshin dërman, edhe në vitin 2016, shkojt e një mjekët tjetër, ma përdojra pantoprazol, doktoresha Ardin, që është mbrojtjet luktit, mirë po dozë minimale, 20 mg, bëllaj më tha, do të mi përdojrë 80 mg ditë. Shumë, do më thonë ishtë 4 fishimi dozës. Edhe unë i përdojri, po e pashë që luktin ma qunë hanë. Edhe ma zi, do më thonë, në tranu në krejtë. Edhe unë e vendosa me botë kundërten. Me lanë krejtë. Edhe pse disa mjekë... Vetë vendose? Vendosa vetë, me sugjerimin e ma hershëm të një farmacist të rejë, sepse në ato kohë, kur ti je dehidratum non-stop, hum pesh mënyrë të vazhdueshme, se këtu me pasqyrë më nëndesha, me siguri kam pas brindë komplet në zjerën, kam qenë vërtit në situatë shumë të randë, mbahësha, normal, mbahësha. Psikologikisht, si e përbaloje? Psikologikisht e kam përbalu bajak i mirë, pasi që une nuk ndalëna. Dhe me thonë, tu jam shirok, që për mua është zona ma bukure shqiptarisë, në pëlqen njerë zakonisht shumë, edhe kam vazhdu me i vizitua të vendet e bukra, me ecë, mësë mundalë. Mirë po, eshë, u vrejke, këtë refim, dhe më thonë që... E si ndodhi që pastaj e kalove të? Kure kam lënë atë pantoprazolin, dhe më thonë një terapi e gabume, e shenume nga mjekët, njërë të vazhdushme, se të fatë kësisht, në shumicën e rastën në Kosovë, pa dashtë hapë devat, në shumicën e rastën në Kosovë, e mirën me pasojen dhe jo me shkakun, kure lash, ajo ka qenë dita parë, mas një animi ditëve, kur une nuk kam hupesh. Pas njëmi ditësh? Pas njëmi ditëve. Dhe pastaj nuk përdore ma kur terapi? Jo, nuk kam përdore terapi të luktit, nuk kam përdore ma. Kam fillu, dhe me thonë, me rekomandime në mjeku tjetër, se nuk duat të flasë me emna, pasi që është ndishme. A kuptaj. Kam fillu të përdore probiotik, edhe ma kanë këthy komplet... Ta regulojnë florën pastaj. Ma regulojnë florën, fillova të nxallë dhe shatë, dhe me thonë, pastaj fillova të shtej peshë, edhe të rikthehem njët, mirë po, sigurisht kjo foto të regonë që unë kam qenë vërtit, unë nuk e kam ditë, a do t'jetë e ajo? Qëfar përjetimin, dhe me thonë, rekullit në dodhin të je. Gjë dit u shkrisha, nuk e disha qa ka ndodhë. Dhe me thonë, delë momentin kërë ndodhë. Nuk ke pasë ma probleme, kur? Jo, probleme të vazhdojnë nga pak, po... Ashkemi këto, po me rëndësia është të njajshëm janë shumë të menagjushme.